Policia Bashkiake e Durrësit, Inspektorati i Bashkisë, përfaqësues nga Tetim Taksa dhe nga Drejtoria e Rrugëve, janë zhvendosur këtë ditë në rrugën Aleksandër Goga, nga Muzeu i Dëshmorëve deri tek Spitali Rajonal. Objekti punës së tyre ka qenë lirimi i trotuareve nga zaptuesit e shumë, kryesisht lokale, që me tavolina dhe karrige kishin zaptuar rrugët e këmbësorëve. Por dhe ambulantë të shumë që shesin çikrrime apo rrobat e përdorura janë larguar nga efektivet e bashkiakës, të cilët për çdo javë janë duke u zhvendosur nga një rrugë në tjetër. Rruga Aleksandër Goga është një rrugët më kryesore të qytetit të Durrësit dhe ka qenë gjithnjë problematike për sa i takon shitës me ambulantë dhe reklamimeve të shumta që e kishin zaptuar atë në të dy anët e saj. Në Durrës lejimi i bllokimit të hapësirave ka qenë shqetësues për kalimtarët këmbësor, të cilët gjatësisë në trotuare duhet të zgjidhin trotuaret që nuk u përkisin më atyre ose rrugëve ku rrezikoheshin nga mjetet e shumta që lëvizin. Ndërkohë që nuk duhet harruar që qyteti Durrësit është një qytet me trend të madh aksidentesh automobilistike.